Po e nis fjalimin me një përgënjeshtrim ndaj deputetit Hyseni, i cili tha që opozita ju ka telefonu deputetëve të listës serbe për të bllokuar zgjedhjen e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Kjo është gënjeshtra më e madhe. Deputet nëse ki fakte të bëj thirrje me i publiku ato, vetëm me të fakte që ekzistojnë për koordinimin e partive politike me listën serbe janë atëherë kur shefja e grupit parlamentar në legjislaturën e kalume është koordinu me listën serbe. Nëse ki fakte, publikoj, pa fakte mos shpif sepse është tepër e ulët. Në ndërkohë kur po flasim për skandalet në sektorin e energjisë elektrike, të nderuar kolegë deputet, të nderuar qytetar, keq menaxhimi i sektorit e energjisë elektrike është vula e keq qeverisjes së lëvizjes vetëvendosje që 6 vite, ku më së miri shprehet kapja e institucioneve në mënyrën më arbitrare. Ministre kur del këtu dhe na akuzon dhe na tregon se si duhet të sillemi për kuvend, unë du me të përkujtu dhe du me të thanë që ty duhet me të ardhë turp nga faktet që janë publiku. Ty të janë publiku bisedat në WhatsApp, kur ti zgjedh kryeshefa të ndërmarrjeve publike. Ju me të marrë pushtetin, shefin e komisionit, kryesuesin e komisionit për energjetik, Nagip Krasniqin, e keni quajtur dhe e keni bërë shef ekzekutiv të korporatës energjetike të Kekut. E keni bërë grupin e WhatsAppit dhe Nagip Krasniqit i keni tregu se kujt me ia dhanë të nderat. Ka rezultuar që ka marrë instruksione prej Dejona Mihajlit, e cila nuk mban asnjë pozitë shtetërore. Dhe i ka thënë që me ia dhanë të nderin kompanisë greke, e cila në procedurë të hapur ishte shpallur si kompani që nuk i plotson kushtet. Ministre, gjithashtu i kemi pas skemat e kapjes në televizionin Dugaxhinin Debat Plus, ku është shpërfaq ku për shembull shefja e kabinetit ton e ka babën drejtor ligjor në Kost. Edhe aty flitet se si me urdhër tanin ajo i shkruan emaila drejtorit ligjor të Kostit për me lëshu garancione bankare për kompaninë, për parkun solar, kompani dhe kapacitet i cili nuk ndodh as sot e kësaj dite. Dhe ka me vjetra skandalet të tjera. Ministre, na nuk po ju referohemi të dhanave të gapit, po ju referohemi të dhanave të doganës së Kosovës. Nëse dogana e Kosovës i ka dhanat e pasakta, ju lutem merruni me ta, le t'i korrigjojnë. Ti deri sot asnjëherë nuk ke tregu sa është importi. Importi nuk na qenë ka si pas teje 1 miliard, po qenë ka 600 milion, apo duket 600 milion që janë pak. Ju thatë që në vitet e kalume në qeveriset paraprake janë investu 1 miliard euro për me ngrit kapacitetet në KEK, ndërkohë që kur keni ardhur ju me ma pak se gjysmën e parave keni rrit kapacitetet. Qysh ka mundësi me rrit kapacitetet edhe të njëjtën kohë me importu 169 milion vetëm në vitin 2025 si pas teje, ndërsa dhanat e doganës e Kosovës tregojnë që janë importu 259 milion euro. Ne si opozit nuk po kemi qasje në dhanat të tjera për pos në dhana zyrtare të institucioneve të Republikës e Kosovës, edhe të ato të Agjencisë Statistikave të Kosovës që operon në kuadër të zyrës e kryeministrit. Ministre, ju e dini shumë mirë qysh i keni kapi institucionet. Zyra e regulatorit të energjisë nuk ka reagu. Edhe në kohën kur qytetarëve të Kosovës u është faturu 800 euro vetëm transporti i 1 megavatit të energjisë elektrike. Në kohën kur Kosova e ka ble megavat orën 100 euro në bursën e Hupeksut, vetëm transporti i ka kushtu 800 euro nga mafia energjetike të cilën deputeti Haradinaj e përmendi. Dhe zyra e regulatorit të energjisë nuk e ka ndërmarr asnjë hap. Sepse po kjo zyrë që është votu, bordi që është votu nga mazhoranca në këtë parlament, nga lëvizja vetëvendosje, e ka licencu FET-n e Vuk Hamovicit. Dhe nuk ka asnjë reagim të tyre, ata vazhdojnë me operu në tregun kosovar. E kemi pas Noan me 2 punëtor, tash e kemi ETM-n, e cila është kompani e Marian Gjonaj, partner i njerit prej deputetëve të lëvizjes vetëvendosje. Le del deputeti dhe le tregon që nuk ka partneritet me të.
është deputeti Ahmeti, se nuk po ju mbajmë emnat për besë se duni me dalë me folë dhe me ju pa kush jeni në mënyrë që t'ju mbajmë emrat. Nuk jeni shumë, po jeni vetëm numra, ashtu qysh ju konsideron edhe kryeministri juaj. Nderuame ministre, në emër të liberalizimit të tregut, vitin e kaluar ke përjashtu qindra kompani nga shërbimi universal. Pas një raportit të zyrës së rregullatorit të energjisë, i cili tregon që nuk ka konkurrencë të drejtë në treg. Do më thonë, këtë keni bëju. Edhe sa i përket privatizimit, unë mendoj që ju jeni grupi parlamentar që keni pas shansen për 4 vjet me u informu në detaje nga shefja e grupit parlamentar të juaj për mënyrën e privatizimit. Po mos të harrojmë një gjë, ju keni ardhur në pushtet, i keni fitu zgjedhjet, tu premtu që keni me shtetëzu distribucionin. Apo nuk është kështu? Unë ju bëj thirrje mediave që me ja u publiku vedot ku ju keni premtu që keni me shtetëzu distribucionin dhe sot, pas skandaleve tepër të mëdha të kompanive private, me një sorë të energjisë elektrike, ju po e luni avokatin pikërisht për këto 2 kompani. Nuk janë thjesht gabime teknike, ora gabim në njësorët e energjisë elektrike. Absolutisht. Është vjedhje klasike që po ju bëhet qytetarëve prej kohës kur është vendosja e blok tarifave. Sepse nuk ka familje në Kosovë, unë të pakte nuk e një asnjë familje që nuk rrin zgjuar deri në ora 22 të mbrëmjes për me lshu pajisjet e energjisë elektrike për me rujt energjinë elektrike. Dhe ata rrin deri në ora 22, e lshojnë pajisjet e energjisë elektrike dhe çka ndodh? Ata faktikisht për kundër faktit që mendojnë që po shpenzojnë energji me të lirën, janë duke pagu energji me të shtrejtën. Dhe tash çka po ndodh? Po shqiptohen disa dënime fare simbolike, mirë po nuk po ndërmerret asnjë hap institucional për pagesën dhe kompenzimin e dëmeve që janë bë mira qytetarëve. Përkundrazi, departamenti, agjencia meteorologjisë, do më thonë, po e mbulon në një farë mënyrë krimin i cili është bë nga KEC dhe KESCO në këtë rast me njësorët e energjisë elektrike. Si që thash, keni përjashtu nga shërbimi universal, pa u plotësu kushtet dhe këtë thot zëreja, qindra kompani private, i keni përjashtu prej shërbimit universal, çka ka ndodhur këtyre kompanive është 2 fishu dhe është 3 fishu energjia elektrike, dhe me pas ne kemi përfundu me një bilanc tregtar 6 miliard euro, sepse bizneseve tona, të gjitha bizneseve produse, të cilët një nga kostet kryesore e kanë energjinë elektrike, është shtrajtu shumë kostoja, është rrit kostoja e prodhimit. Na i kemi 7 miliard import në vitin e kalum dhe kemi një deficit rekord prej 6 miliard eurove. Sa i përket energjisë së shpenzuar në komunat veriore, më lejoni t'ju them që sipas pasqyrave të auditume të kostit, të auditume nga auditori pavarur, në vitin 2019 humbjet e energjisë në komunat veriore janë kanë 4.5 milion, në 2020 janë kanë 8.7 milion, kur vini ju në pushtet në 2021 kjo kosto mrin në 52.6 milion, 2022 78 milion, 2023 35 milion dhe 2024 13 milion. Shpenzimi i energjisë elektrike në komunat veriore për qeverisjen e juaj te i kalon koston 20 vjeçare që kanë ndodhur më herët. Andaj këto janë shifra. Këto janë shifra i kom publiku disa herë. Mafia energjetike është fakt. Nuk e një dalë me demantu asnjëherë. Lidhjet e juaja me njerëz të cilët janë të lidhur me tregtarët e energjisë janë fakte. Shefi i kabinetit të kryeministrit të Kosovës hap kompani për tregtim të energjisë elektrike. Sot kompanitë e energjisë elektrike janë përfituesit më të mëdhej. Sot kompanitë e energjisë elektrike janë përfituesit më të mëdhej, në ndërkohë që qytetarët e Republikës së Kosovës po paguajnë fatura tepër të shtrejta. Fatura e energjisë elektrike është bë kosto e papërballueshme për secilin qytetar të Republikës së Kosovës.